Faleminderit, Mullajnos, të dëruar imam, të dëruar në gjimtar, atëherë ftoj kryetarin e këshillit të bashkisë islame në Gjilan, nikoqirin e këtij takimi, Naim Efendi Aliu. Bismillahirrahmanirrahim, me emrin e Zotit, gjithë më shërshmit, më shërbërësit. Inderuari kryimon i Republikës Kosovës, Zotri Betat Sahitin e Bashkëpëtor, deruari antari kryesis, në kryetari kuvendit, kryimon i Këshillit të Bashkisë Islame, antarë të ndershën të Këshillit të Bashkisë Islame, jo imam, Mëllar Gjekur Gurovësi, Mëllar Haliti, Mëllar Diani, Mëllar Faredini, edhe tjerë të shala në i harrajt, shumë dërëm dhe të respektum për farsus, gjamiat, organizimet, cilët një organizator të funksionimit jetës petare edhe në Europë. Jam ndërëm dhe respektum që sot gjindën në mesin e ju. Këtë ftes dhe këtë takim që kemi pas dëshirë që t'jemi zbashku këtu me juve, kemi desh me bu me të vetëmin qëllim. Me ju falëndërue edhe sot që një nda për familje, për punve, për angazhimeve, nga se njerëzit kër i kanë ditë e njëta, kanë shumë shtira dhe kohë me gjithë. Andaj, jemi nderum dhe të respektum që sot keni gjithë ko dhe jemi sot zbashkë me neve. Në emër Këshillit Bashkisë Islame dhe në emër timin personal, ju përshëndes me përshëndetjen hynore, selamu alejkum, paqja dhe shpëtimi i Zotit qofë mbi ju. Të nderuar të pranishëm, për mëna që qëllimi i këtij takimi është falënderimin që ne përmes juve shpresojmë t'ia bëjmë edhe mërkimtarëve të tjerë, cilët nuk janë sot këtu me neve. Unë po flas vetëm për Këshillin e Bashkisë Islame në Gjilan. Këshilli i Bashkisë Islame në Gjilan para luftës ka pasur 17 xhami. Tash natën e katërt kemi qitë gurthemelin e xhamisë 47. Kemi medresën për arrelja ndame Alaudin në Gjilan dhe kemi kuadër të mjaftushëm cilët çdo ditë punojnë dhe angazhohen me xhamatin e tyne dhe përballen më së mirti me sfida me cilët ballafaqohen besimtarët në tokën tonë. Kur e përmenda urthëmelin e xhamisë 47, edhe prej atyre 17 para luftës, vetëm se xhamia tek nuk është rënuar prishpa, është rritur. Dërsa edhe ato xhami tjera janë restauruar, janë mërmetuar, janë ndërtuar edhe të rejat, pra dhe asnjë projekt nuk është paramenua dhe nuk është mendua që të filloj dhe të kryhet pa ndihmën e juve, pa angazhimin e juve, material, financiar, që keni dhënën dhe përjetën çdo ditë. Jemi shumë vetëdijshëm se për shkaqe prej më ndryshme keni lëshuar rrugë, keni lëshuar familjet e juve, vendimet e juve, dikush për zorët e dikush për një ditë më të mirë, për një prosperitet më të mirë për familjen, për shoqërinë dhe për rrethin ku jeton. Pra, unë besoj që gjithë ne që kemi mbetë këtu, u jemi falëndërues për herë dhe gjithëherë, nga se historikisht me trup jeni kanë atje, por me shpirt dhe me kontribut dhe me djersën që keni bëu atje, për herë keni derdhën dhe keni mbajtur gjallë dhe keni mbajtur gjallë edhe shtetin ton, edhe institucionet tona, por posaçërisht të kemi fjalën edhe për institucionin e Bashkisë Islame. Pra,
Këshilli Bashkisë Islame në Gjilan është njërën pa modesti, po thonë, është njërën dhe këshillat më të mirën në Kosovë dhe për këto hapa që kemi hesën për para, pa dëshim që u jemi falemderus kontributit, angazhimit edhe përkrajës juve financiare që këni dhonën kohë pas kohë. Lusëm Allahin Gjeleshanu dhe Gjeleshanu nga se Zoti për ata në ka dërgu e këtë fe, në ka dërgu e libri në tina, në ka dërgu pengamber, që neve në uzoj dhe tjetë në dimëtar, pa morë parasysh se ku gjindemi dhe ku jemi, pra që neve të nësëqaroj dhe ne për mes kësaj feje gjemi rrugën e drejtë dhe të mirë. Po kemi shansin tash edhe na ka njerë me ju vizituë dhe shohmi që edhe atje ku jeni shumë mirë të organizumë, tregoni besimin e ju drejtë ku do që gjindeni, në Zvicër, në Gjermani, edhe shtetit tjera përëndimore, dhe tregoni se emanetin që keni marë para të madhët zëtë për vetë vetën e ju, për familjën, fëmijët e ju, edhe për komunitetin që jeni atje, jeni ka qënin vëndë. Lusëm Allahin Gjeleshanuhu që ju dhe familjet e juve të keni shëndet, keni harmoni, lusëm Allahin Gjeleshanuhu që t'ju pri e marën punën e juve, e inshallah dalëm faqebarë dhe për kësë dinjojo. Edhe njëherë falënderit për nderin dhe respektin që sot gjindeni të zbashku dhe për gjithë shka që keni bue dhe që vazhdoni, inshallah edhe t'arë në boni. Falënderit, assalamu alaikum.